Me moto ndal një vrasin e grave dhe mjaft më u mbajt sot në Prishtin marshimi, ku kërkua drejtësi për Liri Dona Ademajn dhe të gjitha gratë e vrara në Kosovë. Përfaqësuese e asociatës Art Polis që organizoi marshimin, Nertila Qari Gërguri, u shpreh se vrasja e grave ishte urgjencë kombëtare dhe ata që kryen një vepër të tillë duhet të marrin dënimin maksimal. Sot jemi mbledhur këtu për të thënë stop femicidit, për të thënë stop vrasjes së grave dhe shtypjes së tyre. Sot kërkojmë drejtësi për Liridonën e për të gjitha gratë e vajzat e vrara. Kërkojmë dënim maksimal për kriminalet për kitazi me ligjin. Femicidi, mizogjenia e maskuliniteti toksik vazhdojnë të na terrorizojnë përditshëm. Jeta e grave cënohet çdo ditë, në shtëpi, në rrugë, në punë, në hapësira publike e private. Sipas të dhënave nga policia e Kosovës dhe rrjeti grave të Kosovës, 55 gra janë vrarë në vend që nga viti 2010 deri në nëntor të këtij viti.